aktorja turke 43 vjeçare Songül Öden, që për publikun shqiptar u bë e njohur me rolin e saj si Gymysh, muajin e kaluar u përball me vdekjen. Aksidenti i shkaktuar me vetur ndodhi gjatë gjirimeve të një pjese të serialit Nomen. Sipas mediave turke, gjendja e aktorës tani është përmirësuar pasi që ajo ishte në gjendje kritike. Gjirimet e serialit ende nuk kanë filluar. Seriali Nomen është serial i ri në Turqi, në të cilin Songül Öden luan rolin kryesor me Halit Ergençin dhe Melis Sezen. Në këtë serial, 43 vjeçarja i jep jetë rolit të Zübeyde Hanım.